حي على الفلاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ودعاء مستجابا وذكرا واسعا حلالا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، إنك تجعل الحزن إن شئت سهلا. وبعد، فلندرويم الله أمضروار تبارك وتعالى برتجفت ميرت متتسلت نكن دروار ذمتو نكا بايسور تميره التوك اذا تميره التشيل اذا بتوك اذا تشيلي بري تميره تماضت الله për neve njerëzve. Në ka pajisur me shumë dhe shumë të mira, sa që edhe nëse mundohemi dhe përpiqemi të numrojmë të mirat e Zotit to, nuk do të arrijmë. Elhamdulillah prej të madhit Allah, i cili na ka zbritur këtë Kur'an dhe na ka udhëzuar dhe me të na ka drejtuar dhe zemrat me nurit qjellor na i ka ndriquar. Allahu na ruajt këtë nuri dhe këtë dritë në zemrat tona, ja Rabbel Alemin. Na ruajt këtë din dhe këtë iman me të cilin na ka pajisur dhe na ka stëlisur. Dhe na bëftë jem të fort dhe stabil në dinin e të madhit Allah, Azza wa Jall. Të jemi të lumtur në këtë dynja e Kur'ani ka zbritur për lumturi. Të jemi të lumtur në ahiret e Kur'ani ka zbritur edhe për atje me qenë të lumtur. Allahume amin. Pastaj lusëm Allahun e madhruar me nashtu e dijen, me nashtu e frigën dajtë madhët Allah, me na bërë për atyre që i pranohet duaja, e zemrat e tyre ndërqethen dhe i friksohen Allahut të madhruar. Bim salavat dhe selam, bim Muhammed Mustafan, sallallahu aleyhi wasallam, të cilit e zbriti kë Kur'an i madhë, dhe për të cilin Allahu i madhruar tha, ma anzelna aleyke l'Kur'an li të shka,
Nuk ta kemi zbritur ty Kur'anin për me qeni mirë, alejhi salatu was salam, edhe mbi të gjitha ata të cilët e ndjekun dhe pasojnë Kur'anin, sunetin, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, derisat dhe derin ditën e gjykimit. Pastaj të ndëruar vëllezër dhe motra musliman, gradualisht, dal nga dal, me hapa shumë të gjatë, kemi ardhur të surët Taha, tashme kemi kaluar gjysmen e Kur'anit. Tashme jemi në fillim të surës të 20 me radhë, si mbas radhitje si mushafit të Kur'anit, të përmbledhje se ajeteve dhe sureve që kemi pranish. Dhe kemi përfunduar Surët Mërjem, dhe jemi knaqër atje me Surët Mërjem, kaptin e madhe, e ëmbël, e shtrejt dhe shumë dobishme për jetën e muslimanit. Surët Taha, na vije dhe na erdhe në radh pas Surës Mërjem. Surët Taha është zbritur në Mekë, si kurse Surët Mërjem. Është kaptin me kase zbritur gjatë qëndrimit të pejgamerit në Mekë, bile është pe kaptinave të para të zbritura në Mekë. Është e 45-ta e zbritur me radhë. Ka zbritur pas Surës Mërjem, edhe ka zbritur para surës El-Vaqi'a. I ka 135 ajete dhe tham e radhitur e 20 me radhë. Surët Taha, kaptin e madhe, dhe sikur se edhe surët e tjera me kase, edhe kjo surë, në përgjithësi tematikat i kanë të njëjta, e që është vërtetësia, të fokusuarit rrëth vërtetësis si një shmeris të madhe të Allah se Zotë është një të barëk e o të ala rrëth vërtetësis rinjalljes që ka qenë tabu, ka qenë diçka e pakapshme për mëkasit edhe shumë rand e kaptinat mëkasit gjithmon e rejhin atë qështje shtjelojnë detaje edhe krejt ajetet dhe tërgimet që ka silën në surët me kase, pa qare prekin rinjalljen, o drejt për si drejti, o tërthorazi. Vërtëtsin e Koranit, së është fjallet madhët Allah, vërtëtsin e pejgamberit Muhammed, së është i dërguarit madhët Allah, të bareke o tala. Kje surë fillon me duke i sfiduar kure i shitet, njëherë arabët, pastaj po dhe këtë njërzimin që të vinë në diçka më të ngjajshme me Koranin, qoftë edhe një ajet, apo një sure, apo 10 sure, apo një liber i plot, që është edhe Koranin. Pastaj, kjo sure e pasën më njëherë me përkëdhelje dhe ledhatim nga i madhi Allah, ndaj të dashërët të ti, pejgamberit, alejhi salatu vë selam, sepse koha kur ka zbritur për juva, kur ka zbritur kjo kaptin, kjo sure, ka qenë për juve rëndë, dhe shumë e vështirë për Muhammedin, sallallahu alejhi vë selam, që është do të shofëm pas pak, vitet e para të islamit, e ne tashme dim nga historia, po edhe nga jetet koranore, se vitet e para të islamit, të shpalljes, po edhe krejt periudha me kase, ka qenë erand, shumë erand, për pejgamerin, alejhi salam, në veçanti, po edhe për muslimant në përgjithsi, e Allah i madhruar, dën të përgdhel, të ledhatoj, të forcoj, të stimuloj, të qej sabër dhe durim dhe gajret, robit të ti, e njeriu ka nevoj për me stimulu dikush, mësë shumë të dhe në veçanti,
kur është momente krize, kur është momente tranda. E Allahu don ta stimuloj, duke i treguar, duke i treguar, se ne këtë Kur'an ta kemi zbritur ty o Muhammed, alejhi salatu o selam, për me qenë i lumtur dhe krenar. Pastaj edhe tërthorazi, duke e shtjeluar tregimin e Musaut alejhi salam, prej në foshnje, sabi i lindur nga e nan e bekuar edhe sinqert, se si Allahu e urdhron me hudhur, me hudh birin e saj në tabut, në sanak dhe në lum, edhe mi hadërzu Allahu të zëvëgjel. E nuk është leht, jo vetëm nuk është leht, po thuja ka marant, me hudh fëmiju në lum, me hudh pjesën e shpirtit në lum, dhe derit e rritja e Musaut dhe derit e shpallja e Musaut për pejgamber pas këthimit e ti nga Medjen, nga qyteti apo vendi Medjen me familjen e ti, dhe i madhi Allah Azza wa Jall i andriqoj nurin dhe zemrën e ti dhe ja shpalli fjalët e parat madhit Allah Musaut dhe foli me te drejt për si drejti. Dhe sa për njohuri për mës me harru, këtë kaptin e kanë quajtur edhe kaptina e të folërit Allahut. Sepse fletë për Musaun shumë, shumë gjatë fletë për Musaun, e Musau ka folë me Allahun e madhruar pandër mjetësus. E Musau quhet Kelimullah i folëri Allahut që Zoti ka folur shumë. Pastaj të ngarkuarit e Musaut me vlaun e ti së bashku Harunin për një mision shumë të rand, e që është të balafaquarit me Firaunin e malkuar dhe ushtrin e ti për të thjeru një fjallën La ilahe illallah, e ka qenë arand, rand shumë rand, sepse Firaun ishte një njeri i cili thënë të veti jam zët, dhe krejt ata që kundrështonin i ekzekutante dhe i likudante. Pastaj, ceki madhi Allah Azza wa Jall të shëqruarit e Musaut me mrekulli, shkopin dhe dorën e ti, e cila i bëndrit dhe nuri. Të balafaquarit e Musaut alejhis salam me bandjetar, kanë dalë në polemik, në debat, cili po jamun, dhe natërësht të nga dhënjuarit e vlijave të Allahu të Azza wa Jall, në kitë rast Harunit dhe Musaut, dhe të dështuarit e Firaunit dhe magjitarve të ti, por për fatë të mirë magjitar të bënën musliman. E cekje sure gjithashtu, largimin e Musaut alejhis salam me popullin e ti, Benu Israel, nga Egjipti për në Palestinë, hapjen apo qarjen e detit, hapjen e rrugve në det, dhe fundosjen e Firaunit të malkuar me ushtrinë e ti. E cek pasta i madhi Allah Azza wa Jall ngjarjen e Samirijut, një prej bashkëmbësve të Musaut alejhis salam, i cili arriti të indoktrinoj dhe të mashtroj pjesën dërmuese të popullit të Musaut alejhis salam, duke u marru një veç prej arit dhe duke i bindur pjesën dërmuese të popullit që ta adhurojnë dhe de facto me ranë shirk pas të uhidit. Në kohën kur Musau alejhis salam kishte shkuar për të qëndruar 40 ditë agjërushëm për ta marrë të vratin që ja kishte premtu i madhi Allah Azza wa Jall, e shfrytëzoi mungesën e Musaut. Dhe pastaj që ka ndodhi mes ti dhe mes Musaut kur u kthye Musau alejhis salam,
Kjo sure, krejt këtu, japin me kuptu, stimulim thash për pejgamberin alayhi salam se qysh ka triumfue Musa alayhi salam me popullin e ti. Për balë Firaunit armiku të përbetuar të Allahut në qilë dhe të mësaut në tokë, edhe ti o Muhammed kime triumfu, alayhi salatu wa salam, së bashku me muslimant e tu që jeni të dëptë dhe të ligjë, për balë një kryenëtësie dhe një mendje madhësie dhe një forëse, jo të vogël të mekazve dhe një armiqësie të përbetuar dhe shumë të vrazhdë kundër muslimanëve. Do të vijë koha, edhe ju keni me triumfu, që është triumfoj Musa me popullin e tij. Këto janë ligjet e Zotit, këto janë ligjet të Allahut të Muhammed, alayhi salatu wassalam. E që me kasit nuk e kuptonin këtë mesazh i cili mund të nxirret prej këtyre ajeteve gjithsesh prej kësaj kapitine. Pastaj cek i madhi Allah një pjesë të ajeteve, ngjarën e babait ton Ademit alayhi salam përballë iblisit të mallkuar dhe polemikën e tyre që ndodhe dhe zbritjen e Ademit në tokë. Cek i madhi Allah të bareke o ta'ala gjithashtu në këtë kapti, në këtë surët madhe, se ata njerës të cilet e hudhin në mas shpinë e Koranin, thuaj i lirisht, ata të cilet e zgjedhin për program të jetës, qëfar do sistemi të tyre, kur do qoftë dhe qëfar do qoftë, jashta Koranit kur prije derin kiamet, nuk kanë me qenë të lumëtur. Jo dhe jo, edhe 1 milion jo, lumëturi të vërtet, jashta Kur'anit nuk ka. Wa men a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ka për të jetuar në këtë dynja një jetë me stres, me trauma, të ngushtuar, të vështir, jo stabile dhe jo të qetë, dhe jo të mkaq, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, dhe në ditën e kiametit kemi për të ngjallur të vërbuar. Të vërbuar, sepse i ka harrue fjalët e Allahut, e ka harru librin e Allahut, mesajin e Allahut këtë dynja dhe ka për të harruar Allahu në ahiret. E urdhëron pejgamberin alayhi salatu wassalam të bëj sabër nda vetë, dhe ta qëj misionin vend, dhe krejt këtu dhe të tjera që janë cekur në këtë kapitin të madhe dhe të bekuar, janë edhe stimulim edhe për neve muslimanve, evlijave të madhe të Allah, që kemi zgjedhur rrugën e Allahut, rrugën e Koranit, rrugën e Muhammed Mustafas, sallallahu aleyhi sallam, që Allahu e zgjedhi për robin e ti, numër një, të devotshëm dhe të sinqert, por e zgjodhi edhe për rrëp të tjerë që e pasojnë atë njeri të madhë, gjithsesht misionin e të madhë të Allah, e ata jeni ju edhe ata që janë ngjajshëm me ju në rrugën e ju, në rrugën e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Allahu na mundësoft, ja rabbel alemin, me mëshirën e vetë, me rahmetin e vetë, që kuptojmë prej kësaj sureje atë që ka na vynë për dynja dhe për ahiret. E pastaj të mundohemi të themi atë që ka është Zoti i kënaqur me ne, dhe të punojmë që është tepër më rëndësi me atë që ka përfitojmë prej numrit dhe prej shkëndijave të këtyre ajeteve të bukura të kësaj sureje të madhe. Dhe si fundi e lusim të madhin Allah, që të na mundësoj të përfundojmë këtë kapitin dhe të na gjindet ditën e kiametit dhe para kiametit, të na gjindet në varë, të na gjindet në varë, të na bëj nuri dhe dritë gjatë jetës sonë në vareza e pastaj edhe shefat për ne në ditën e kiametit. E lusëm Allahun e madhruar në këtë natë të bukur dhe në këtë vend të bukur në gjamin, në shtëpinë e të madhët Allah, që të na mundësaj Allahu, që është na ka mundësue të vim deri në gjysë dhe të kalujmë gjysëmen, na mundësaj dhe të dalim në fundë librit madhët Allah, azze u gjellë,
së lexuari, së komentuari, së spjeguari dhe së shënuari e definuari për ta lënë një tefsir dhe një koment plot librit të madhit Allah Azza wa Jall. Allahumma amin. Dhe të mbështetur në Allahun e madhruar dhe duke kërkuar prej tij ndihmë dhe mëshirë dhe lehtësim, shkojmë te ajeti i parë i kësaj sureje të bekuar ala bereketillah. Thet Allahu i madhruar, mas a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Taha. Këto shkronja janë iniciale me të cilat shumë sure të tjera kanë filluar, duke filluar nga surët el-Bekare, që kemi cekur atje Elif Lam Mim, deri me dy shkronja dhe deri me pes shkronja iniciale që kemi cek në surët Mërjem. Dhe janë dhënë shumë mendime rreth kuptimit të këtyre inicialeve. Ta, ha, dy shkronja të dhe hë, për lexohen ta, ha. Nuk shkruhen ta, ha, shkruhet të dhe hë, për lexohet ta dhe ha. Dhe në gjithmonë në fund kemi thanë, si që kanë thanë krejt ulemaja e tefsirit, Allahu a'lam, për qëllimin dhe urtësin dhe mshëftësin dhe vërtëtsin dhe saktësin e përmbajtjes së këtyre shkronjave, inicialeve, se çfarë qëllimi kanë Allahu a'lam. Të bareke wa ta'ala, duke ashtuar edhe atë që është thanë këtu nga disa ulematë se lefve me preashtim të atyre që kemi cekur maheret, pa u këthi me përserit edhe njëherë, kanë thanë ta ha ka për qëllim ti o njëri. Ti o njëri, e disa kanë thanë ta ha ulu dhe pusha. Ulu dhe pusha dhe musula dhe musimunda, sepse pejgamberi alayhi salatu wassalam në vitet e para kur i zbriti Kur'an, gjithsesi kur i zbritshin ajetet të Kur'anit dhe surat Kur'anit, po edhe deri në fund në vdekje, por në fillim ka qenë pak më i panjohur për njerëzit, për ndryshe më vonë më kanë kuptuar dynjaja e lodh të vetveten dhe mundon të vetveten shumë dhe shumë dhe shumë dhe shumë dhe gjatë dhe gjatë dhe gjatë, duke nejtur në kam, duke lexuar këto ajete Kur'anit Kur'anore dhe duke madhruar të madhin Allah, ku ende nuk ishte namaz i farz për musliman, po pejgamberi u falte alayhi salatu wassalam, e Allah i madhruar po i thot ta ha pusha, nalo dhe pusha, mëse mundo vetë vetën tanë dhe shumë. Si do që tjetë mbetët kuptimi këtyn inicialeve, ndijen e të madhët Allah Azza wa Jall. Pra të arsye, me njëherë shkojmë të ajeti i dytë Kur'anor, ma enzelna lejke l'Kur'ane li të shka, nuk ta ke pra ti o njeri o Muhammed, nëse marrëm atë kuptim, nuk ta kemi zbritur ty e Kur'anin për të munduar, për me të mundu, për me të lodhë. Jo, nuk ta kemi zbritur. E pse i tha Allah, nuk ta kemi zbritur Kur'anin për të munduar ty? I tha Allahu, sepse që shekanë cik edhe komentatorët e shumë tefsireve, por edhe historiant në shumë libra të historisë, kanë thanë, Ebu Gjehli, El Mut'im bin Adi, El Walid bin Mugire, El Nadir ibn El Harith, kreret e qëfarëve të Mekës, shkuan të pejgamberi, alayhi salatu wassalam, dhe pasë munduan të bindin pejgamberin që të heqë dorë nga këmë mision, pra është fillim, në fillim, të heqë dorë nga këmë mision, dhe i thanë mes tjerash, o Muhammed, pa pëshet që ka i bo në veti ti me këtë fen e re, e le fen e vjetër, kje fen e re jo tja të myti, pëllodhe shumë, marove, pëllodhe shumë, pëmundon vetë vetën. E Allah i madhruar ja këtheu, jo, man zel në lejke lë Kur'an e lë të shka, nuk ta kemi zbritur ne ty e Kur'anin për me të mundue, jo. E pse thanë ata kështu? E thanë ata,
sepse kuptuan se pejgamberi po e lodhë për ngarkon vetë vetën e ti me adhurim dhe me ibadet. Po, po jo vetëm kaq, por e kuptuan se ky Kur'an dhe ky Islam dhe ky mesazh qellor dhe feja në përgjithësi, si fe të madhe të Allah, qoftë kjo feja jon, qoftë edhe feja pejgamberëve të mëhershëm, që është një burim dhe një esencë, krejt kjo misionit të madhe të Allah, shumë herë e ja imponon dhe ja obligon njeriut, muslimanit, pasusit, përqafusit të misionit Zotit, që ta kundërshtojnë nga një herë edhe mendjen e ti, apo që mendja e ti të ngritet mbi epshet e ti, mbi nevojen e ti, mbi dëshiren e ti, mbi qefin e ti, dhe ki nuk është e lehtë. Mendja muslimanit duhet pajiset, apo kur të pajiset me nurin qelor, kur të vinë shkendijat qelore, dhe dëpërtojnë zemrën e ti, dhe reflektohen në mendjen e ti, dhe orientojnë këtë mendje, e dëtëron vetë vetën e vetë mendja të ngritet mbi epshin e ti. Pra mbranda ka një shtyrje të fort, dhe herher ka një nevoj për diçka, por mendja ndërhyn e ndikuar për i shkendijave qëllore për i nurit Allahot, dhe thët jo nuk bënë. E që ka me bo, tërheqo, bon sabër, rezisto, largo, qinëra. Dhe kjo është të randë, për ata që se kuptojnë, është të randë, për atë arsye, a i cili nuk e ngrit mendjen mbi nevojat e veta, a i nuk mundet me i bo bal ligjeve të Zotë i Gjellëshanuhu, a i së mundet me najtë me agjerua, 20 orë me najtë pa hore papi. Jo veç lukëthi, po krejt organizmi i tina është fokusuar buka ujë, kur vjen iftari, kur përfundon dita. E vetë mja mendje ti është e që thëtë, jo, bën sabër. Ose, më që me falë sabahun, ose, mi përbalu harameve dhe epsheve që balafaqohet njeri ju me to, të gjitha rrethanat, edhe ndjenja të mbranshme dhe epshet e tin, nga thëllësia, trupit, tina, e shtyjnë, thojnë, bënë këtë vepër. Por mendja e ti, ndërhen, thët jo, pra nuk gjikon mendja paralel me nevojat e ti, kjo është të randë, por mendja e ti gjikon si mbas shkendijave qjelore, të dritës e Allahut që ndikojnë zemër zbresin thëll, e pas të reflektohen në mendje. Kështu muslimani vepran. Pra të arsye muslimani përball sfidave dhe problemeve dhe telasheve të dunjas, arrin me ngrit, sepse i paragjikon gjërat e jo me epshet dhe nevojat e ti të mbranshme, apo të rrethit, por me mendjen e ti. E mendja e ti percepton gjërat si mbas peshojës së Kur'anit, jo si mbas qefit të ti. Kjo është Islam, kjo është filozofia. Edhe kur është me gjiku kundër vetë vetës tande, është drejtësia jo. Së pëmakana është e eftë, por është drejtësi, sepse mendja gjikoj e murë për peshojë dhe gjikim, fjallën Allahu të azze o gjelë, e jo kojtën e vetë dhe ndjenjët e vetë. Pra me kasit gjikuan se ti o Muhammed e kërëndu vetë vetën, e qërë ne, si kur se pëthojnë ata, ne e kemi zgjidh një fjetë lehtë, e cila nuk të aprish bre, nuk të aprish o burë, dënë më knaqë knaqo, dënë më falë falu, dënë me flejtë flejtë, dënë me qëri e pshetua qëfri, bë që ka dush bre burë nuk ka problem, po që kjo fejë, këtu është knaqësia, edhe atje e kalojmë diqysh, po dhe këtu, burë ke mirë bre, mirë e kemë, nuk ka problem, e valat e na në islam ka problem, e ju, të këne ju, për atërsyje tënë në fetë e tjera me i këqyrë, në shumë gjana, jenë më të lehta, jo krejtë, por shumë gjëra më të lehta se sa dini jonë, sepse sa do që e shtërëngojnë ata,
apo ja shtrëngon feja tyne, ata gjojnë arsye dhe i grahin. Gjojnë arsye. Fundja fundjes, shkan dhe pëndohet e prift, jep një grosht pare atje dhe t'i falë gjënahë, qa ke bo me ka krejt. O kryja mesele, apo shkan të papa dhe maj madha tje me bo me mrita i mo, je i bekuar dhe i shpëtuar për gjithmon, apo me shku të babashahat je me ranë seshde edhe mja dhanë dhe pare ku me diqka, shpëtan edhe kështu me radhë. Ndërsa të kënejnë në islam jo. Pra, hajden fejnë tonë, shpëtan. A ata nuk e din, e Allahu për dënë me i tregu pe i gamberit, ata nuk e din se ne edhe me qëtë lodhe dhe qëtë mund, që de facto për pranojmë, që ka ka pak lodhe dhe mund fizikisht, po, po dhe ke lodhe dhe ky mund, si falja sabahot, si agjërimi Ramazanit, si sabrin ndaj fatkecive, sabrin ndaj epsheve dhe harameve, dhe kështu me radhe tjere tjere, që ne i quajmë diri diku veshtërsi, edhe këtu janë i knatësi, edhe këtu janë i knatësi dhe lumturi, se lemu lumturia shpirtrore, lemu knatësia që përjetën muslimani, kur nalët dhe kujton, o zëtë satë lumtur ne jemi që jemi musliman. E Allahu, po e thot pejgamberit, nuk ta kemi zbrit ty Kur'anin për me qenë i mirë dhe me u mundu më maltretu, jo, e më lodhë dhe më torturu, për ta kemi zbrit më u knaq, edhe qatë rrugës, gjatë kryrës e i badeteve dhe largimit harameve, por edhe me shiju e në shpirtin të një knaqësi shpirtrore. Dhe kjo prafërsisht i bie, anë pse ka dalë më të madhë, si kur se ju qka e një studenta po në zonësa, dhe nalni dhe mësani dhe mësani, dhe dikush ka e thë qërë budala marëj, kush e ka po hajri shkollës, hajde marë me neve luj me knaqëm ati letë me selit e se e mytë e vetën, pëse mësë përnën ma mirë se onë që onë knaqëm e të onë, a këpse ka krytë kashtë të, atë hërën, por e fajsan ata që ka krytë dhe me mush me menë dhe me dije, e thjerë ata hajde mush e krytë kashtë, ose le bësh, si kërënë se të bjen mirë, ti me ngu ata, ti de facto pranën që po lodhësh, por e mendon se mas të saj lodhje, vjen një qlodhje, dhe që e qlodhje shëndrohet i një kënaqësi, sa që nuk e qbën kur për jetë, pse kënajt ka 7 ore, 8 ore, 10 ore biliber, sepse shëh rezultatin. E shëh rezultatin. Edhe ne që falim dhe agjërojmë dhe sakrifikojmë kapak dhe lodhemi kapak, po dhe vetë lodhja është kënaqësi, e lemo rezultate dhe frytet e sajna. Pra Allah i madhruar për thët nuk ta kemi zbrit Kur'anën li të shka, por për çka ta kemi zbritur me qeni lumë të Muhammed, alejhi salatu o selam në këtë dynja, me Kur'an, me Islam. Ta kemi zbrit këtë Kur'an ty o Muhammed, alejhi salatu o selam, për me qeni lumë të njëherë kur të kemi zgjedhur si pejgamberë, kur të kemi zgjedhur me besu, ta kemi besu me barkit e manet të madhë. Ta kemi zbrit këtë Kur'an me qenë i lumtur duke praktiku Kur'anin. Me qenë i lumtur duke përhap fjallën Allahut. Fjallën Allahut. Po edhe ju tjertë mësliman me qenë të lumtur. Mund tjetë kuptimi edhe ndryshe. Nuk ta kemi zbritur ty Koranin për më mundu. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, a nuk e mundon të vetë vetën shumë në fillim të islamit me kreret qëfar, të i bo davete, të bo doa natën në zëdrejtë e jo dhe zëje, po dhe të shti vetë e siklet, të shti vetë e siklet, qa me bon, qysh me bon, qysh me vepru, që nuk po drejtohen këta njerës. E mundon të vetë vetën shumë, e mundon të ndon të me shkatru vetë vetën, me që pështë, veç me ju dhëzu dhe me drejtu të tjertë. Se që ka thonë Allahun shumë jetë, për shamë surët kef, fe le ale ke bakhi jo nefse ka ala atharihim, illem ju minu biha dhe lë hadithi e sefa, të jo Muhammed aleyhi salatu vë selam për rëndon vetë vetën, për mundon shumë, që nuk për pranojnë ata kitë islam, për donë me shkatru, jo, nuk ta kemi zbritur ne ty Kur'an me shkatruve të vetën për ta. Ne ta kemi zbritur ty Kur'an e veç me që e manetin e në vend. Dhe rezultatin, mjallon Allah edhe ecë. Ecë. Pra mëse mëndove të vetën shumë. Edhe njëra edhe tjetra
janë kuptime që i përshtaten ajetit kuranor, por i parë është më i gjanë dhe më gjithë përfshirës. Më shumë përfshin, Kuranin ta kemi zbritur me qenë i lumtur. Ti dhe ata që e pasojnë Kuranin, dhe thujlerisht nëse nuk ka lumturi në Kuran dhe në Islam, ku ka? Ku është ai lumturi? Për atarësia mësliman të jetojnë të lumëtor dhe vdesin të lumëtor dhe rinjallën të lumëtor. Mësliman janë të kënaqur me Allahu në këtë dynja, pavarësisht me çfarë sfida dhe çfarë telashe prekupohen këtë dynja. Mësliman që shkanë thanë disa prej ulemave të selefe, kalojmë ne në për disa kohë, aq kënaqësi shpirtërore për jetojmë këtë islam, sa që themi në qësa kënaqësie. Që në këtë nivel të knatësive dhe lumëtorive që i përjetojmë ne, si kurse të jenë gjenet litë, në mjaftan, edhe ka që të jenë në mjaftan në gjenet, e lemë që në gjenet kemë me qenë edhe ma shumë. Dhe, jo vetëm kaq, por e kanë thanë edhe shumë prej ulemave, dhe vjetër dhe tri, e kom fjallën të parë dhe të mëram, se mëslimën të përjetojnë qaste në këtë dunja, me gjlise të gjenetit dhe futën e përkupshte dhe bashkët të gjenetit, e ai që nuk i shijon ato ëmbëlsira të gjenetit në këtë dynja, nuk i shijon na heret, apo thujnë dash ndryshe, ai që nuk futet në gjenetin e kësaj dynjaje, nuk ka për të futur as në gjenetin e botës tjetër. Kë islam në të është lumëturia e vërtet dhe knatësia e vërtet dhe ne jemi shumë dhe shumë dhe shumë falinderus të madhet Allah dhe sajtë knaqet me ne, që na ka dhëzu me këtë islam dhe lusëm Allahën me naruj këtë islam zemrat tona dhe kjo është kënaqësia dhe pasuria më e madhe dhe begatia më e madhe që Allahu na ka ndëruar neve me te, por ja që të tjertë nuk e din, e ne e dim se jem duke shijuar ëmbëlsirën e islamit dhe wallahi dëshmojmë të madhe të Allah në qiell dhe dëshmojmë krejt krijesave të Zotit në tokë se ky Kur'an nuk ka zbritur për me rënduar njerëzit, për me i bërë të mirë, por ka zbritur për lumëturinë dhe knatësinë e shpirtit të tyre në këtë dynja para se më knaqë në ahiret kër dalin para të madhe të Allah. Allahu na boft edhe atje më knaqë që është na ka mundësu më knaqë këtë dynja, ja Rabbel Alemin. Ne nuk ta kemi zbritur ty Kur'anin që me qeni mirë, por me qeni lumëtur, illa të dhkireten limen jakhsha. Ta kemi zbritur ty e Koranin, o Muhammed Aleyhi Salatu Veselam, për kujtim, për ata që i friksohen të madhët Allah Azza wa Jall. Ta kemi zbritur Koranin me përfitu prej ti ata që kanë menë dhe dojnë me përfitu prej tina, e ata janë muslimant, dhe ata janë që besojnë Allahun hak, dhe ata janë që ndriqohen prej shkendijave dhe nurit Koran dhe i tutën të madhët Allah Azza wa Jall, e ata në ulema janë kryet të atyre që përfitojnë prej ti Korani, për atë arsye ka arë një hadith të vërtet, se i madhi Allah Azza wa Jall në ditën e kiametit, u thët ulemave, o ju ulema, unë nuk ju kom zgjedhur për tjetër në atë dynja, vetëm se sët me u afal juve mkatët, krejt qarë dë mkatë e kini ba, ju kom zgjedh në atë dynja, edhe se të zgjedh juve dhe juve ju fali para njerëzve të tjerë, sepse kanë përfitu mas shumë të prej Koranit. Të dhkiret e në limen jahësha, Korani u a përkujtën atyre që mledhin dhe përfitojnë, mledhin mend, kanë frikë të madhin Allah, e kuptojnë madhështinë e të madhit Allah, Azza wa Jall, e kuptojnë dhe ndryqohen prej nurit dhe dritës të madhit Allah. Ka zbrit Korani me i knaqë mëslimant dhe me i freskue mëslimant dhe me i ushqyë zemrat e mëslimanve dhe me i ndryquë zemrat e erta dhe me i mbushur zemrat e zbrasta të cilat janë vakum që përfitojnë prej ti Koranit madhështor. Të nzile mimmen khalqal arda was samawatil ula. Ky Koran nga madhështia ti është izbritur. Ta shpadan Allahu në vazhdim me të regu e pushtetin e vetë madhë, me të regu se këj Koran, jo vetëm që është prej Allahu të madhruar, gjithësisht jo vetëm që nuk ka ardhe me të ngarku dhe me të qetsu dhe me të botë mirë, por ka ardhe me të botë lumëtër dhe jo vetëm kaq, por këj Koran është izbritur prej, izbritur prej Allahut, la ilahe illallah, mimmen khalqal arda, është zbritë për ati që ka krijuar tokën, was-samawatil ula, dhe ka krijuar qiejt e lartë krejt, i ka kriju
Ai Allah e ka përmend tokën dhe qiell sepse në pej krijesave të mëdha, të madhit Allah, siç ka në hadith pejgamberit alayhi salatu wassalam, që transmeton Imam Tirmidhiu dhe thotë është i vërtetë se këtu qiell që ka kriju i madhi Allah azza wa jall, gjarësia po lartësia, distanca mes qiellit dhe qiellit është sa më hecur 500 vite, pastaj trashësia po thellësia e një qielli është sa më hecur 500 vite dhe 700 ran janë në të mënjanin mas tjetërit la ilahe illallah. A i Zot është i madhë i cili ka zbrit këtë Kur'an. Dhe a i Zot për juve ka krijuar të qiell dhe këtë tokë dhe për juve ka zbritur këtë Kur'an. Ar-Rahmanu alel arshi stawa. Dhe në me të regu hala Allahu për shtetin e ti absolut, për shtetin e ti të madhë. Dhe thët Ar-Rahman, a i gjithë mëshirëshme, mëshira të cilit ka përfshit gjithë dëgja, është ngritur mbi arsh, të bareke o të ala. është ngritur mbi arsh, pra ka diçka hale dhe matë madhe sa sa toka dhe qijet, e që është arshi, e që është mbi qijelin e shtatë. A i zëtë ka zbritur këtë Kur'an, o ju njerës. A i cilë ka pushtetin absolut, a i cilë është edhe pranar i arshit madhë, Ar-Rahmanu alel arshi stawa, dhe kemi folë për këtë ajet kuranore, dhe suratul Arafe, dhe ma vënë, dhe ma herët e, kemi folë sa herë, se Allahu i madhruar të bareke wa ta'ala, është përqendruar mbi arshin, si mbas besimit apo mendimit e ehli sunnetit dhe xhamatit. Dhe gjithmonë themi që shkan thonë ulemaja es-selefe, i marrëm ajete qysh në kanë ardhë, qysh në kanë spjeguar ata, Allahu është mbi arshin e vetë të bareke wa ta'ala, e që shka thonë Imam Maliku, rahmetullahi alehi, el istiwa u ma'lumun, wal kejfijetu me gjhuletun, was sualu anhu bidatun, istivaja të qëndruarit e të madhit Allah mbi arsh është e njohur e vërtetuar me Koran dhe me hadithe dhe me dhjetra e dhjetra e dhjetra citate të sahabëve, të pejgamberëve, të selefëve dhe me dhjetra, dhjetra, dhjetra argumente të tjera, por mënyra se si është e panjohur dhe pyetja pse dhe qysh është bidat. Ka thani më Maliku sepse nuk arrin mendja njeriu ta kuptojë një gjatë të tillë. Është jashta mendjes e njeriut, jashta të kuptuarët, përceptuarët të aftësive të njeriut që ka dhani madhi Allah, të bareke wa ta'ala. Në ka informu Allahu, në ka informu pejgamberi për Allahun, të bareke wa ta'ala, dhe ne besojmë këto. Se dhe që tjetë pra, fjala qëllimi këto është, pa futur më detalën këtë temë, sepse kemi cekur më herët thash, dhe duhet i kalojmë ajetet kur anore, Allahu për donë me tërguë pushtetin e ti të madhë, të bareke wa ta'ala, e pas taj për thët lehu, ma fis semavati, wa ma fil ardi, wa ma bejnëhuma, wa ma tahtë thara. E tina është o ju njerës, krej që ka kanë qij, e tina është e që ka është në tokë, edhe tia që ka është në tokë. Sikur se për dëni madhi Allah, mja bo me dije njerëzve se o ju njerës, anani dhe me ndëni. Kur ke artin këtë dënja, ati ke kriju e tokën dhe qij, dhe a ke pregadit veti terenin, ty shë pregadit njerëja marën shpine, marën ahrin, marën qilirin, marën oborën, zidën, bombëme, marën e këtë djurë. Apo, ta ka pregadit dikush krejt kërë ardhë, kërë ardhë të ke gjithë gatë shumë otin njerë. A i zëtë është të cili të ka pregadit qijet, kërë ardhë të s'ke pas nevoj më lodhë. Për ty ka kriju qijet, dhe s'ka kanë qijet. Për ty ka kriju tokë, dhe s'ka kanë tokë, po dhe s'ka kanë nën tokë. Dhe kjenë nën tokë, hajratët më ba, sa detrat, e sa lumejt, e sa pent, e sa përimit, e sa drojt, e sa malt, e sa gurt, dhe krijesa, bota bimore, bota shtazore, dhe miliona krijesa për ty o njeri. Dhe me stokët dhe qjeve, sa planete, sa satelite, sa la ilaha illallah, dhjeve të mkaqë. Wa ma tahta thara, dhe që ka në tokë. A nuk pa jepë me kuptu të rëthora zë se që plane ka pak tokë dhe këqëni që ka në tokë, se për ju e kam kriju. Dhe subhanallah, krejt civilizimet e njerëzve, kështu kanë shku për para. Ose të marë pesnalti, ose të shplu token. Deri sot, ku ka esë njerëzimet madhe, pe i toket të shplu token, vë ma ta të thara,
dhe që ka në tokë. Në në dhe, e naftë, e gaz, e qëmër, e gurqëmushum, e sa metali, e sa hajrati, e sa të mirat, e sa begatia, e sa pasuria, skaj, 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 skaj nuk ka në tokë. Kështu Allahu për thëtë. Ua ma tahtë të thara, edhe në tokë, shplene ju njerë që ka kriju, ta ka kriju, ta ka lo hazder, të gatë shumë, nuk e pas nevoj më lodhë. Kush i krijoi këto të mira? A lodhen më njerëzit vëndalë me kujtua, që jesin kryt, gishtin kokë? Kush e krijoi njerëzve këta qëmër, këta thëngjëll? Kush e krijoi njerëzve këta naftë? Ka për marë njerëzit. Cëla fabrikë më botë për edhe naftë? As një heqë. For e përpunan, nuk e pradhen. Ska fabrikë që për edhe naftë? Ka fabrikë që përpunan naftë. I përpunan derivatet e naftit. Nuk ka fabrikë në botë që prodhon naftë, s'prodhohet nafta. S'prodhohet gazi. Nuk prodhohet ari dhe argjenti, por vetëm përpunohet dhe shfletohet dhe hiqet prej metaleve dhe tjerave. Kaç? Edhe ndryshohet pastaj forma e arit dhe çaj arit ta ndryshon dhe lum politikën në botë. Atë gatshëm e marrin prej tokë, la ilaha illallah. Kush i krijoi këto të tana? Pra Allah po donë mja kujtu njeriut, kujtoj e ti njerit mirat e mja që kumë bo për ty, kujtoj. E unë jam qaj zët, qaj kriju si krej që atyne, që kumë kriju për ty, dhe unë jam qaj që kumë zëjt për ty e, Koranin, ja kumë zëjt robit tem, po dhe për juve që e pasën e këtë Koran, këni me qenë të lumë tërë në dënja dhe në aheret. Thëtë Allah i madhruar në vazhdim, wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Edhe nëse, apo dhe sikur se ti o Muhammed dhe ti filan dhe ti Hasan dhe ti Hasan dhe këtë dunjaja, edhe nëse flet, wa in tajhar bil qawli, flet që të një ndikosh i dyti apo të një dunjaja, dije se Allahu i madhruar ja alë më sërë e dintë më shëftën. Por, u akfa edhe matë më shëftën, se më shëftës. Qa është e me më shëftë, se më shëftëa? Më shëftë, kur ti pëfletë për të veti. Së për një kërkosh? Po me më shëftë, se më shëftëa, nuk për qëtë zahit që. Halen mendje që e ki ti e dinë zotët, la ilaha illallah. Veç mendje shkon ty fiqiri, trak, e ditë zotë, dhe jo e të mkaqë, pa e din hala, pa e mëndu të, ose, e mshefta, qa o përqitash, edhe me mshefta se mshefta, qka është për nesër e mas nesër, për në tardhme, e din zotë, të barëke, o të alë, edhe ati nuk im shefet, kur gjo, Allahu la ilahe illahu, pra pasi Allah e përshkrujti Koranin e vetë, pushtetin e vetë madhe absolut, dëshmëj i madhi Allah për vetë vetën e ti, se Allahu la ilahe illahu, nuk ka tjetër postina. Fund. O ju njerëz, o ju me kas, që pjës bresin këto ajete të mle dhe të bukura, dhe o, jo njerëz në këtë dunja prej fillimi deri në fund, që dëshoni në vërtetësin e Koranit, dhe dëshoni në një shmërin e të madhët Allah, dijeni se Allahu është një, nuk ka tjetër posti, zemra, temeli, thelbi, i tauhidit, Zoti është një, të bareke, wa ta'ala, nuk ka tjetër posti, lehul esma ul husna, dhe ti përkasin emra të bukur. Emra të bukur, dhe nimet e emra, e thrasim Allahun, i drejtohemi Allahut, dhe lusim të madhin Allah, dhe adhrujmi me ta të madhin Allah, të bareke, wa ta'ala. Këtu ajetet para të surës të paha, e që shumë mund të thuhet edhe më tej, natyrisht rrethyna jetëve, janë bo shkak që Omeri radiallahu anhu të prane islami. Ajetet të mla, ajetet më dha,
Omeri radiallahu anu që shceket në librat historis në shkakun e pranimit të islamit të Omer ibn al-Khattabit, a ishte lodh të ngun njerëzit të fol për pejgamberin alayhi salam, të fol për muslimën të ri, të fol për tortura, të fol për qysh mja bo, tek mja bo, dhe në ditë thëtë, pëse nuk e hjeki qafesh që atë Muhammed me pëshu njerëzit me larat, pëse se hjeki qafesh? Dhe e merë shpatën e vetë edhe niset në tur, edhe njane e shethet ka pashkan, thëtë pashkemi hek qafesh Muhammedin se i lodhin njerëzit një me, Muhammedin për hek qafesh, e në shpinë ta në spesheha, se që ka në shpitan, pa nuk e dinti që më trajote me dhanë rëntën njën bo muslimana, kosh, më trajote Fatimja, edhe dhanë rëjët Said bin Amr, Said bin Zaid, Said i biri Zaidit, është ba musliman, koko që ka ba. Dhe Omeri, radiallahu anhu, veç e drodhën rrugën, edhe shkën të motra vetë, edhe mshën derës bam me të madhe. Omeri ka dalë, nuk ka ditë mshu derës, se ka një fëqeshëm. Mrena që lënë, Khabab ibnul Eret, aj sahabi i ambel, dhe shumë i devet, shumë la ilahe illallah, me një fletush këtuja ledzue burët edhe grus, Fatimes edhe Saidit, ajetet e para të surës Taha, që kanë zbritur. Sepse, ja nëse sahabë në mision, në misionet, në misionin e vetë, ndavet, ja nëse, s'ka abo di hava me najtë, ta ndreqej zotë i zemrën, ecë, thuj vlate, babes e nanës e shukyte, këtu kanë vepru sahabët, e në meke, këtu kanë vepru në vedine, e në medine, edhe natën një në shkue, për mëtë, sa ka qëndruë, Musab ibn Umeri, nuk mbeti shtepinë me dinë pa hi islami. Shoki me shokin, jaroni me jaronin, të thirë në dinë, tani vlanë tjetër, taj tjetërin, tani ata të thonë babes, e nanës e kështu më ra, o për hapke islam. Khababi o bo misionar. Edhe Fatimia dhe Saidi burë e gru, e natërësh kitë ko shumë pak, për mësë me thonë familja e dy të kjo, e treta që kanë hynë në islam krejt. Burë gru, s'ka burë gru, pak. Jasiri me Sumejen, këmbë me gru, shkun, pak ka, dhe ta zëtë i murë Allahu shkun, s'ka. Ose burë, ose gruja, ose djali, aty këto. Sepse këtë mëslimën tjenë me gishta. Dhe kësh kanë mjavlezue filimin e surës Taha. Dhe kërënin kush është, thojnë Omeri, Khababi në ratit, që këmë e bëthët Omeri myqët është, na myqëtanëve, për kush i del para Omerit, më shefet dikon atë, më shefet në ratit dikon, për ku ka pas më shefa i shkret, më shefet dikon. Edhe atë që e linderen, edhe hën Omeri, edhe pa një pa dë, pa vetë kërkan kur që, tja kërset dhanërit në shëplak, dëngë, edhe hën gjak i qesin. E afrohet motra shkret me dalë burit për para, tja kërset motrës dëngë, edhe asojna hun gjak i qesin. Edhe nalët e kujtohet, ju dhimten. Edhe i tha, a është e vërtet që një dalë për dinita, ta shëta mua nërvëzun pak, jo, njëri dikur të kalzanaj, i bëhet njëjtë, tha po, këna dalë për dinit ju, jena hinë dinin islam. E, qka këtë të lezu? Se një të një za, tha kem të lezu Koran, bim në të lezëj. Tha, ja, ku e kina të fletë? Ku e kina të pjesë kronë? Ja, tha, nuk më nuk bëm me lezëti. Pse? Nuk bëm me lezëti, sepse në tutëm që na e mërë në shkynë. O mërë, tha, Wallahi, nuk e shkyj. Kërë që të su mërë i pak, dulë Khababi, o që plej kryjt, dulë një rati. A këtu ja, që të jam, Wallahi, që të jam. Trak dulë, a i gëzun me letër në dorë. Ama letrën, tha, ja nuk zemë të adhonë. O mirë ju zëtu se nuk ka me shky. A tër motra i tha, mirë por të nuk banë me prekë se jenë dytë në gjësë. Allahu ka thonë, inë me lë më shrikone në gjësën, më shrikët janë të në dytë, i në dytë jeti. Në që a me bo? Ose do të më lasë me marë rafdes minimumi. Edhe me prekë. Edhe murë o mirë dhe ledzaj, kër i pa jetët kër anore, la ilahe illallah. Qëla jetë që ledzumë na?
Tha Khababit, ku Muhamedi, po du me shku. Khababit tha, në qaj. Edhe Khababit para se me kërë po që o zbutë merin, nza dhe në qerin, ndryshaj, tha o merë. Wallahi, unë nuk jem të pandryshe vetëm se doaja që e boni pejgamberi para tri dite o bo ka bol të zotë. Pse? Tha me vesht mi e kumni. Ka bën doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o zotë. Forcaje këtë islam me njërin prej dy personave që ti dënë ma shumë. Amr ibn al-Khattab apo Amr ibn al-Hisham. Amrin apo Abu Jahlin. Me njënin edhe ty të pas ka zgjedhë zotë i Omer. Nashtërështë edhe kja një mëj Omerit, edhe kja një mëj pak, dhe Omeri me Khababin të pejgamberi, alejhi salatu vesselam, nejse pas taj kështu të pejgamberi, ndi kështu kam pejgamberi, ku për ne po vjen këj trente, këj kështu ashtë në mytë. Pa Hamza pak më herët ka për në islam, ka thonë kësh këja, në koftar për hajrë, mirë se vjen, në koftar për shërë, unë e ta hjekë, këto më s'keni dërtë ju heqë, por Omeri kështë shku për hajrë, dhe bu musliman. Elhamdulillah, kur i ndëgjoj këto ajete tamla, të madhët Allah, të bareke ve teala, Allahu na e kënaqë zemrat me këtë islam dhe na rujt këtë kënaqësi, ya rabbel alamin. Natyrisht kaq kësaj radhe, ani pse ka ende shumë për të folur, por për mos me zot më shumë dhe për me shku te Musa alayhi salam, taj rabbi madhi devat shumë ya Allahu ta zawajal në javën tjetër insha Allahu taala dhe deri atëherë. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله أعلم بالصواب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Realizoi studio produzioni Krenaria në Prishtinë.